Tek vendimi për prishjen e teatrit kombëtar, kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhe e shikon një aferë të pastër korruptive. Në intervistën dhënë për News 24, ajo akuzon kryeministrin Edi Rama dhe kryebashkiakun Erjon Veliaj se do të lejojnë që në truallin e teatrit të ngrihen pallate ku do pastrohen paratë e drogës. Atëherë pse duhet prishur teatri? Sepse duhet jepet leja për të ndërtuar kullat dhe për të bërë pastrimin e parave të drogës të djemve të Edi Ramës, të cilët ja kanë dhënë kaparin shumë kohë më përpara dhe tashmë ai duhet të kthejë haraçin. Kryemadhi thotë se opozita e bashkuar do të jetë në krah të aktorëve dhe qytetarëve në mbrojtjen e teatrit. Ajo paralajmëron se për çdo pikgjaku që mund të derdhet në mbrojtje të teatrit, përgjegjës do të jetë kryeministri Rama, që sipas saj ka bërë gati botët me ujë dhe bombulat me gaz lotësielës dhe shtoi se ajo vetë do të rrezikojë shumë. Ndryshe nga erat e tjera që ne jemi larguar gazit lotësielës, unë do të qëndroj aty. Dhe me diagnostikimin që kam unë, dhe nëse hidhet gaz lotësielës, unë vdes në vend. Kështu që po ja bëj të qartë Edi Ramës, Sandër Leshit dhe kujdo tjetër. E kam ndarë mendjen, do të ri aty. Nuk kam më çështje pushteti. Një pikë gjak, por anat shesh është kok për kok me Edi Ramën. Drejtuesja e LSI-s i bën apel prokurorisë të hetojnë mbi këtë aferë që e cilëson korruptive. Në të kundërtën do të konsiderohet edhe ajo bashkëfajtore në krim. I bëj thirrje prokurorisë të sekuestroj protokollin e bashkisë dhe kamerat e sigurisë të bashkisë Tiranës. Në qoftë se ky proces do të zgjatet më shumë, atëherë dhe prokuroria do të jetë bashkëfajtore për prishjen e provave të këtij falsifikimi dhe këtij korrupsioni dhe këtij shpërdorimi dhe këtij mashtrimi të opinionit publik si asnjëherë tjetër. Monika Kryemadhi nuk resh në akuzat ndaj qeverisë dhe për menaxhimin e pandemisë së koronavirusit. Sipas saj, abuzimi ka kaluar limitet dhe përpasoi bizneset po falimentojnë. Ajo kërkon anulimin e të gjitha koncesioneve dhe parat i kalojnë si ndihmë për mbijetesë të bizneseve.